Në momentin e hapjes së Photoshopit dhe do duhet të thrisni fotot, le të shkojmë në menun File dhe zgjedhim Open. Dhe më pas të shkojmë në destinacionin e fotove ku kemi bërë shkarkesën tonë. Unë kam lënë në desktop në një folder me emrin Luani dhe Molla dhe mund të selektoj atë. Mund të selektoj të dyja njerësh ose me anë të CTRL-n dhe po bëj Open. Po të shikoni ato hapen në dy dritare të ndryshme, shumë Luani dhe Molla. Nëse më duhet të bëj new layer, bëj double click dhe mund të krijoj si layer dhe t'i vendos emrin e këtij layer. Po ta shihni kjo foto ka një sfond të bardhë, që ne mundet edhe ta fshim atë sfond. Si detyrë është që ne këtë moll ta çojmë në tek layeri Luani. Pra tek ky layer. Le ta editojmë edhe këtë layer, të bëj double click dhe të vendos emrin e saj. Tani le të shkojmë tek layeri Molla dhe ta marrim duke selektuar pjesën Move, le ta marrim me drag, pra me të majtën shtypur dhe e çoj në dritaren ku është Luani, pra nuk e shkëputz të majtën dhe më pas lëshoj foton. Tani le të fshi pjesën e konturës së bardhë. Pra le ta lë pa kontur dhe lë formatin transparent. Le të shkoj në pjesën e gomës dhe le të marr një gomë magjike. Kjo gomë do thotë që referohet ngjyrës. Pra nëse unë po selektoj ngjyrën e bardhë, ai do më fshi ngjyrën e bardhë. Po ta shihni ajo ka lënë dhe një pjesë të pafshirë. Mundet të selektoj përsëri. Kjo foto ka përmasa shumë të mëdha dhe mundet që jo e gjithë fotoa të jetë fshirë. Atëre, mundet të klikoj mbi Show Transform Control, ta editoj foton dhe po ta shihni pas ka dhe pjesë të pafshira. Le të klikoj tek tiku, që ta provoj këtë ndryshim dhe më pas përsëri me gomën magjike mundet të fshi duke referuar ngjyrës së bardhë. Po ta shihni kjo nuk ka transparencë, por mundet që ndonjë pjesë të fotos të padukshme nuk janë fshirë akoma, për shembull, siç është ajo pjesa e fundit fare. Për ta bërë këtë gjë mund të bëj CTRL dhe plusin, që të bëj zoomin e saj. Le ta fshi tani. Dhe nëse do bëj një gabim, mund ta bëj CTRL-Z, por këtu ne kemi komandën history. Atëre, nëse do bëja një gabim, për shembull, e bëj qëllimisht të bëj një gabim, ja fshiva një pjesë. Për ta bërë këtë gjë, do duhet që të shkoj në pjesën Windows dhe të zgjedh History. Në pjesën History, ajo më jep komplet historikun e komandave dhe unë shkoj në pjesën e historisë që nuk kam bërë gabim. Mund të shoj edhe pjesën e tolerancës, po lë nga vendos 10 dhe po i fshi atë. Pas i vendos pjesën e fshirjes, duhet të kthehem në gjendjen fillestare. Për të kthyer në gjendjen fillestare, shtyp me tastirat CTRL dhe 0 dhe më çon në size-in normal. Mundet ta editoj këtë foto, pra të ndryshoj masinë e saj. Pra këtu jemi duke punuar tek layeri me emrin Apple. Pasi e vendos në një pozicion të caktuar, klikoj përsëri tek tiku që aprovova këtë ndryshim dhe tani jam i gatshëm që mundet ta sevoj këtë layer. Shkoj në file, bëj save. Momentin e sevimit ajo kërkon që ti të përcaktosh një destinacion, pra në cilin vend ta sevosh, të përcaktosh një emër, pra çfarë emri do vendosësh, dhe ajo që është më e rëndësishme është formati i saj. Pra çfarë formati do të sevosh. Nëse do ta lësh si default, ajo sevohet në formatin PSD, pra në formatin e Photoshopit. Por nëse ti të kërkon ta lësh në një format foto, ne këtë herë po e marrim një format të tipit JPG. Po i bëj save. Pjesën e kualitetit po e lë 12 maksimum. Dhe nëse shkoj në desktop, pra në destinacionin ku kam lënë foton, shikoni që këtu kam foton tonë.
Pra ky është dizajni i parë. Le të bëjmë tani një ndryshim, sikur të bëjmë një gjë tjetër. Po e marr këtë layer dhe po e jet në kosh, pra shkoj në kosh. Tani të bëj të kundërtën. Të vendos Luanin tek molla. Le ta marr, pra të vendos Luanin tek molla. Mundet të fshi edhe pjesën e ngjyrës, pra të ngjyrës së pjesës transparencës, por mund ta lëdhe të bardhë. Pra po e bëj andu. Tani le të shkoj në pjesën e Luanit, në Toolsin Move, dhe ta marr përsëri me drag dhe ta çoj te pjesa e fotos së Apple, foton tonë. Tani le të nisim me fshirjen e objektit, pra të lë vetëm pjesën e Luanit. Tani dhe pjesa e gomës nuk më marr një gomë magjike, por më marr një gomë të thjeshtë. Mund të ndryshoj size-in e kësaj gome, pra madhësinë ta kem më të madhe, dhe filloj tani dhe bëj fshirjen e saj. Po të shikoni, jam duke fshirë vetëm lejerin me emrin e Luanit. Kjo fshirje nuk ndikon fare te pjesa e poshtme te pjesa Apple. Pra pas i bëj fshirjen, pra nuk ndikon fare në foton që e kam pas saj. Është shumë rëndësishme që kur punojmë, ne punojmë me lejer, me shtresa. Dhe kur ti punon, je duke punuar pikërisht në atë shtresë. Dhe çdo ndryshim bëhet për atë shtresë. Mundet ta lë të tillë, po e vendos në një pozicion. Mund të ndryshoj dhe pjesën e tridukshmërisë. Pra këtë jetë tridukshmëria. Filloj tani dhe mund të bëj fshirjen e saj. Por kjo foto nuk ka marrur akoma, sepse në qëllimi i saj është që ajo të duket më reale, do të thënë ato pjesën e konturës që kam, mos i ketë shumë të theksuara. Pak a shumë ajo të duket sikur të jetë një trup. Pra le të bëjmë një dizajn të tillë. Pra do bëjmë ca fshirje dhe ato kënde do duhet që ne ti bëjmë pak më të lehtë. Atëherë mund ta spostoj, pra ta vendos në një pozicion. Dhe mund të ndryshoj edhe pjesa e layer, mund të ndryshoj edhe pamjen e saj. Pra merrni një pamje, jo mos e lini normal, po mund ta lini ja për shembull për lë formatin art. Shikoni, ajo në momentin që ti e merr art, ajo pak a shumë mori të njëjtin pamje, vetëm do duhet që ne të ndryshojmë të formatojmë pak ato këndet, që ti bëjmë pak më të butë. Pra si tip me shkallëzim. Për ta bërë këtë gjë, le të shkojmë dhe të ndryshojmë pjesën flow. Atë në pjesën flow, po ta shihni, mund ta lëm 40%. Por më mirë është që ta lini pak më pak se 40%, pra ta lini tek 20, që të jetë më origjinale. Pra, ajo pjesa e shkallëzimit të jetë pak më e imet. Ja mund ta ndryshoj. Okej. Kjo do jetë puna, pra që mund të bëni. Dhe këtë, pasi mendoni që keni bërë sakt, pra pak a shumë, mund të bëni dhe një tekst, por po të doni pra të tëja, le ta kthejmë atë në një format. Po e save-oj atë në një destinacion dhe me një emër. Si fillim po vendos emrin, i them Luan brenda mollës. Dhe po ndryshoj formatin e saj, po lë thjesht format JPG. Po i bëj save. Dhe pjesën e kualitetit po e lë 12. Le të bëjmë një farë ndryshimi tani. Për shembull, të fshi pjesën e backgroundit të saj. Pra ta lë këtë ke mundësi, ta lë transparent. Po të tentoj për ta fshirë, do thotë që pjesën e backgroundit e ka foto me emrin Apple. Mund të ndryshoj pjesën e poshtme, pra CTRL dhe plus ndryshoj pra fshi pjesën e konturës. Por mundet që ju të ndryshoni edhe pjesën e tolerancës, pra ta ndryshoni,
dhe mundet ta fshini edhe me një gomë të thjeshtë atë. Po ta shihni ajo ka ende akoma fushë të zezë, pra mund të merrni edhe pjesën e tolerancës, pra ose pjesën flow, mund ta merrni edhe më të theksuar, pra mos e lini 22%, pa mund ta lini 100%, që ta merrni komplet, pra mos të keni pjesë ije të zeza aty. Pasi bëni fshirjen e fotos, shtypni CTRL dhe 0, që të ktheheni në zoomin fillestar, dhe në pas mund ta sevojmë këtë në një format PNG, pra që të ruaj pjesën e transparencës. Pra mos të ketë sfond. Mund të vendos një emër, përsëri luani brenda, po i vendos emrin një fjalën transparent. Atëre, pas e marrë një po, le ta ndryshoj pjesën e formatit dhe ta vendos formatin PNG. Formati PNG është një format që fotot e tij ruajnë pjesën e transparencës. Pra nuk kanë sfond, pra nuk e kanë atë pjesën e bardhë. Javim okay. Këto do jenë detyrat. Pra këto 3 foto me këtë tillë formati do i dërgoni në Google Classroom. Faleminderit, shihemi në video të radhës.